Prodhuesi i pajisjeve të rjetit Ericsson do të investojë miliona pound për kërkimet për rjetin 6G në Britaninë e Madhe, duke punuar me universitetet për sa i përket sigurisë së hardware inteligjencën artificiale, rjetet njohëse dhe llogaritjet kuantike. Kompania suedeze e cila furnizon pajisje 5G për të katër rjetet celulare britanike, tha se iniciativa 10 vjeçare do të ndihmojë në zhvillimin e rjetëve të gjeneratës së ardhshme 6G, të cilat pritet të jenë të disponueshme në treg rreth vitit 2030. Dretoresha ekzekutive Erikson në mbretrin e bashkuar dhe Irland, thasë universitetet britanike po kryen kërkime botrore në disa nga teknologjit që do të mbështesin rjetet e gjeneratës a arshme. Gjithashtu do të kryot një ekip për 20 studiueshësish me përvoj në mbretrin e bashkuar dhe studentët do të sponsorizohen. Grupi i ri do të plotësoj 17 qëndra egzistuese kërkimit e Ericsson në 12 vënde. Universitetet e mundshme me partnere përfshin Surrey, Bristol dhe Manchester. Zakonisht duen 8 dheri në 10 vjet nga angazhimi me studuesi dheri në zhvillimin e teknologjisë komerciale. Qeveria Britanike, e cila ka punuar për të mbrojtur fondet për kërkime shkencor pas Brexit, tha se investimi Ericsson ishte një votë e madhe besimi në sektorin e telekomunikacionit të vëndit, duke shtuar se së so shpeti do të publikoj një strategji për teknologjin 6G.